Rama Prieshton fatos tushen nga Partia Socialiste dhe paralajmëron kryebashkiakut. Nuk jemi zyrë avokatie. Kryeministri Edi Rama ka përjashtuar ish kryebashkiakun e Lushnjës Fatos Tushe nga Partia Socialiste, i shkarkuar nga detyra pak ditë më parë pas akuzave të SPAK për korrupsion. Rama u shpreh se shkarkimi dhe përjashtimi i tij janë masa që mund të rishikohen vetëm nëse në fund të procesit ai rezulton i pafajshëm nga akuzat e ngritura ndaj tij. Numri 1 i qeverisë theksoi se Partia Socialiste nuk është zyrë avokatie e të pandehurve, por fuqia e votuar nga populli për ta çuar Shqipërinë në maj. Të nderuar dhe të dashur kryebashkiak socialist, shkaku që afrojmë në këtë kohë këtë takim të planifikuar për në fund të korrikut është arrestimi i kryebashkiakut të Lushnjës. Ai dhe të tjerët kanë të drejtën e prezumimit të pafajësisë deri në përfundim të gjykimit, por nuk është puna e Partisë Socialiste të kërkojë pafajësinë e tyre. Ky është rasti për t'ju përsëritur juve dhe atyre që kanë marrë besimin e popullit se Partia Socialiste nuk është zyrë avokatie të pandehurve, por fuqia e votuar nga populli. Korrupsioni, rushfeti, bakshishi nuk kanë ngjyrë politike, por janë e zeza, dhumi me të cilët ne duhet të përballemi për të ndërtuar shtetin e të drejtës dhe për të refuzuar mbrojtjen për çdo nga ne që bie prej tyre dhe të udhëheqim popullin drejt majës ku duhet ta ngjisim Shqipërinë. Fatos Tushe do të shkarkohet nga detyra dhe do përjashtohet. Masa që mund të rishikohen vetëm nëse në fund të procesit ai del i pafajshëm, tha Rama.